Nxënësit e shkollës fillore Bashkimi sot me rastin e ditës policisë realizuan një vizitë në stacionin policor në Gostivar. Ata u njohën nga afër me uniformat blu, punën e tyre të përditshme, mjetet që përdorin gjatë aksioneve të ndryshme si dhe me ambientet nga të cilat ata pranojnë urdhrat. Qëllimi i kësaj vizite ishte që fëmijët të shmangin distancat dhe paragjykimet me persona zyrtar dhe të jenë të hapur ndaj tyre në paraqitjen e shqetësimeve eventuale që kanë të bëjnë me sigurinë e tyre. Me rastin e 7 maj, ditës së policisë, nxënësit e shkollës fillore Bashkimi vizituan stacionin policor në Gostivar, me që rast patën mundësinë që nga afër t'i takojnë uniformat blu, të shtrojnë pyetje dhe të marrin përgjigjet e duhura. Nxënësive ju prezantua objekti i stacionit, disa mjete teknike të cilat policia i përdor gjatë punës së vet të përditshme profesionale. Ata kaluan për të gjitha hapësirat e shërbimeve kujdestare dhe njëkohësisht patën rastin që të takohen edhe me udhëhecin e stacionit policor në Gostivar, Naim Aliu. Qëllimi i kësaj vizite ishte që fëmijët nga afër të njoftohen me punën e këtij institucioni, të shmangin distancat mes tyre dhe personave zyrtar, si dhe të krijojnë raporte më të afërta me policinë, me qëllim të një komunikimi më të lehtë për paraqitjen e shqetësimeve të tyre eventuale, deklaroi Naim Aliu, udhëheqës i stacionit policor në Gostivar. Me rastin e 7 majt ditës së policisë për vizitë në stacionin policor të Gostivarit kemi një grup nxënësish prej shkollës fillore Bashkimi, të cilëve u prezentua stacionit policor, mjetet me të cilën ne i kryejm ditët e përditshme, u bë edhe njoftim me të punësuarit në stacionin policor të Gostivarit, e gjithë kjo me një qëllim që nxënësit e asaj moshe të jenë sa më afër policisë dhe policinë të ndjejnë si një mbështetje ose një siguri në jetën e mëtejshme të tyre. Të kënaqur nga kjo vizitë, shumë nga fëmijët shfaqën dëshirën që në të ardhmen të bëheshin pjesë e këtij institucioni me ëndrrën se do të arrinin të ulen edhe në kariget e personave udhëheqës, me qëllim që siç thonin ata, të kontribuonin në mbrojtjen dhe sigurinë e popullatës që i takojnë. Ndërkaq Aliu ftoi udhëheqësit shkollor që vizitat e këtilla të bëhen më të shpeshta në këtë institucion dhe jo vetëm me shkaz, kjo me qëllim që fëmijët të shmangin paragjykimet dhe stereotipet eventuale kur bëhet fjalë për vendin dhe rolin e policisë në përditshmërinë tonë të përgjithshme.